Kosova drejt qeverisë së re, reagon Haradinaj, s'ka mbetur gjë tjetër. Ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka shtruar mundësinë se nga nesër mund të votohet qeveria e re e Kosovës. Haradinaj thotë se asgjë tjetër s'ka mbetur veç se gjykata kushtetuese të publikojë akt gjykimin e plot dhe është pikërisht momenti që ajo ta publikojë. Mendoj që është momenti kur mundet gjykata me publiku vendimin që i hap rrugën anës procedurale. Asgjë tjetër s'ka mbet, vetëm çështje procedurale. Mundësitë janë reale që për nesër asgjë tjetër s'ka mbet nga koha e votimit, me shpresë që nesër misioni më vështirë të kësaj qeverie është shpëtimi i ekonomisë. Besoj që do të jemi të suksesshëm, ka thënë Haradinaj.